Horoskopi i datës 18 qershor. Parashikimi për secilën shenjë. Dashi, nivelet tuaja të energjisë do të jenë të larta. Vendosjet planetare të sotme mund të mos jenë më të favorshme për ju përsa për sa i përket parave, kështu që jini vigjilent në financat tuaja. Fëmijët do t'ju bëjnë të ndiheni krenar për arritjet e tyre. Demi, mundoni të mos e humbni qetësinë veçanërisht në një kohë krize. Sot mund të jeni dëshmitar të fitimeve të moderuara në aktivitetet e biznesit. Një vizit nga një mysafir mund të shtojnë mbrëmjen tuaj. Binjakët Ata që kanë shpenzuar më shumë para se sa duhet do të kuptojnë vlerën e kursimit të parave pasi mund të lindë një nevoj urgjente financiare. Vashkoni me familjen ose mishtë në ngusht për të bërë këtoj një ditë të mbushur margëti. Nga forja, Përdor një nivele të e larta të energjisë sot. Dëshira juaj për një huri do t'ju ndimoj të bëni miqë të rinjë. Mosu dorzoni para kërkesave të pa nevojshme të të dashurit tuaj. Besnikria dhe aftësia juaj për t'i bërë gjërat me përsus mëri do t'ju siel atë që prisnit. Luani Mosu umbis një energjin tuaj duke menduar për të pa mundurën, për që ndroni më shumë në atë që mund të arrini. Do të jeni në humor për të udhëtuar dhe për të shpenzuar para, por kjo mund t'ju bëj të pendoheni. Virgjëresha Edhe pse pozicioni juaj financiar do të jeti qëndrueshëm, një dalje e vazhdueshme e parave do t'ju pengoj të realizoni planet e reja. Kjo është një ditë e favorshme për të dhënë dhe marrë dhurata nga ata që doni. I dashuri juaj do t'ju mungoj gjatë gjithë ditës. Peshorja. Entuziasmi dhe si përmarja juaj do t'ju mundësojnë të arini diçka të dukshme. Një lajmi miri pa pritur drejt në do të sjodh lomë të ri për të gjithë familjen. Romanca do të jetë emocionuese, ndaj mos hezitoni të kontaktoni personin që doni. Akrepi Mund të keni të vështirë të kontroloni emocionet tuaja. Sjelja ju e pasakon do të nga të roj njërzit për rethjush. Sot mund të shpenzoni para për riparimin e një pajisje shtëpjake me defekt mund të kjetë emocione dhe një energji të rejnë e jetën të uajtë të dashuris. Shigjetari Mos u shqetësoni kur përballeni me situata të ndërlikuara. Merrni pjesë në aktivitete sociale për të mbajtur veten në humor të mirë. Ndjenjat romantike do të jenë reciproke sot me personin që pëlqeni. Bëjçi Bëni kujdes nga konsumimi i ndonjë ushqimi të ndenjur apo të keq sot mundësit për pun do të vinë për mes një të afërmit tuaj. Në mes të jetës tuaj të ngarkuar do të gjeni ko për të kaluar me fëmijë tuaj. Kalimi i kohës me ta do t'ju bëjtë të mendoni për gjërat që po humbisni. Ujori Natyra juaj fëminore do të dalë nësi përfaqe dhe do të jeni lozënjarë. I dashur juaj mund të jeti mërzitur me diçka që mund të thoni. Pranoni kapimet tuaja dhe korigjojni ato. Peshqit, sot do të jeni të relaksuar dhe në humorin e duhur për të kanachur. Një letër me post do të siel një lajmë të rëndësishëm për ju. Jo. Një rritje për gjithësis duke të mundshme në frontin profesional.